Fahrijes i vijnë në mendje edhe mundimet që ajo kishte kaluar gjatë kohës kur ishte nuse. Madje thotë se puna më e mundimshme për të ka qenë larja e rrobave me dorë. Në përgjithësi, gabim e kanë. Gabim e kanë. Se që ta e kanë orë maqina për lanë tesha. Veç mi morë mi shtri. Që sot 64 vjet i kam, unë hala vetë i laj, i qes, i shtri. Ndoka se mi la dikush. Qashtu, si, që ta është i këtë kushtet. Uji pa hazër, bojleri pa hazër, uji. Ata kena bajt me krah, mi duhesh me bajt uji, me nxenë shparete, mu pastru, mi pastru fëmijët, me la pelena, që ta ka koha pampersat e fëmijëve, pi morrin hazër, veç mi ndrrue fëmijët. Na me t'la mi kena pas, e mi la e mi gutë, e mi terë, ish dimën kiametin e pashë, qysh mi terë, ku mi terë, mi ja bo për mi, mi ndrru fëmijët. Teshat në korit, në korit, mos ujë nxe, lajtë, na mos e ziji, teshat, në shparet. Ma shtiri? Ma shtiri, qëto? Qëto? Me la, me fshi. Deshke, deshke me ba bukë, deshke me... Kejt u deshin mi ba me kohë. Në gjatë që lajshe tesha, atë që ke që ke imja, pe vogël e kom, shke ke në shkollë, ku ake me asi, ja unë të i la tesha, ata e të mi shpërla. Këtë e vogël e ka pas. Po edhe me gatu ja ka një se vogël. Se më pa ke mu e vetme, të na dikur si jo dajtë me edhe vetme mejta. Me punë, me pleqe, me kejtë. Me musafir. Hashin musafir për para, dhe shka ime që ta edhe musafir nuk vinë. Mirë e kum kalu. Jo, vëllai nuk ka konë i shtirë, as nuk ka konë që shtu një fafjale gjeloz që me, me të lamë, mos me të lamë, me, me, me shkoj, shkojsh me diku, me zate dikan me i kum folë, pa gajle hiq, pa tot hiq, se s'kur s'më ka thonë që mos fol, pse kum shku te nona, mos shko dikun s'më ka thonë kurr. Kum shku ka kum dish, kurr s'më ka thonë që mos me shku. Sipas saj, martesat e kohës së kaluar kanë funksionuar shumë më mirë se ato të sotmet. Po, ty be mirë, kundra që tashti që ka pisha, që ta herë, atë herë ma mirë. Që tashti që po martuan, po ndahen, s'po banë rahat, po gjujnë vetë, s'po rahatuan. Po s'e di sepse po ndodhin, dhe po, po hecin, po hecin shumë përpara, dikur të na, po ju bënë bajat, hajde të na mundo. S'po di se shka me thonë që të sne. Na vallaj pa pa burrin, pa më pa, na e kena çu një jetë ma mirë. E sa i përket mysafirëve, Faria tregon se në të kaluarën mysafiri është pritur mjaft mirë dhe ngrohtë nga nikoqiri. Po, kena shku musafir ma shpesh, e kanë ardhë musafir ma shumë. Vallaj ka bon vaki kanë ardhë nga një ka 3-4 net musafir para pleq. Po i prishmi, me qa qa kishmi. Ai ty be mesh, sikur që ta i atëherë forcë këna përdor, ne pash mi pas turnën e kena prej, hot naj pulë, hot naj veç, që kena majt gjonë, se edhe gjonë kena majt. Kena ka përcy që ashtu, me gatu. Ven musafiri, pa ja qitë një pite, na për aksham, pastar, na se kena lënë. Edhe shka ke pas, se shka për darë ke pas, në rest, pa e gatu një pite, na se kena lënë. A këllanë, a pit pet, a Qa konë ma, ma shpejt me bo.